Deserta Gashi është vajza e cila pak vite më parë theu atë tabun që futbolli është sporti për meshkuj, tashmë jeta e saj është përqendruar në Gjermani aty ku edhe jeton me një futbollist dhe ka mbetur sërish në sport dhe në futbol. Mirë se vjen Besarta, shkënaqësi të kemi në vizionin e pasdites. Mirë se ju gjeni dhe është kënaqësi e imja të jem në këtë studio. Ani pse virtualisht unë ndjej emocionin dhe energjinë pozitive që ju ma përçani. Të falenderojmë shumë. Ne do të kemi një bisedë, do të flasim gjerësisht si për atë që ishte pasion jut për çëm pjesë e futbollit e më pas edhe për këtë njohjen që lindi në fushën e blerët, por ndjekim fillimisht një material. Pasioni për futbollin tashmë i ka kaluar të gjithë kufin për këto, sidomos për vajzat dhe gratë, që ishte një nga tema tabu. Por për Besarta Gashi nga Kosova në atë kohë ishte diçka shumë normale. Ajo u bë zyrtarja e parë femër në futboll. Ndonë se kalonte një kohë të gjatë në fushën e blerë duke ndjekur ndeshje të ndryshme, ajo në fund të ditës raportonte për mediat për klubet që ishin në Kosovë. Ndonë se para gjykimet nuk munguan, Besarta nuk i dëgjoj dhe ndoqi pasionin e saj. Por një kthese madhe i ndodhi në jetë. Pikërisht në fushën e blerët ajo takoj dhe njeriun e ëndrave. Sot, Besarta është e martuar me futbolistin e njohur Besart Mustafa, i cili lua në një skuadër të Gjermanisë. Besarta më pas la futbolin për të jetuar me futbolistin, ku sot së bashku kanë krijuar familjen e vogël e të ëmbël me një djalë. Është shumë e bukur historia, se si këtë e galuar para gjykime dhe besoj vështirësi në fillim që nuk kanë qenë të lehta edhe më pas të njihen në fushën e blerët edhe atë që do të ishte njeriu jetës tënde. E nisim fillimisht nga ajo dëshira për të qenë pjesë e futbollit si një zyrtare, Besart, si ka nisur? Shiko, e gjithë historia ka nisë në fakt si traditë familjare e familjes time prej nga vit, ku gjithë ishin futbolist, dhe unë nuk u bëra futboliste, po u bëra zyrtare, raportare në futbolin, dhe pra lindi si një lloj trashëgimie, dhe vazhdoj pasion i madh, i fort nga ana ime, pa tjetër që kishte ato paragjykimet e veta në fillim, në fakt edhe unë kisha dyshimet e mia se a do t'ja dalë, se kështu sa ashtu, po thash shiko, jemi në këtë shekull ku jemi, nuk jemi më 20 vite mbrapa, edhe mund ta kem rrugës ndoj fjalë, ndoj ku di unë thashe teme, po qa do qo, unë nuk e qaj kokën për këto dhe vazhdova. Ishte, në fakt, nuk ishte puna e vetme që kam bërë gjatë karierës time, po ishte më dashura dhe më bukura për mua, dhe jo vetëm për shkak që me lidhte edhe pasioni, po dhe profesioni, po. Por në fund fare u kurorëzua dhe me një dashuri. Dhe ajo është ajo që e zbukuron edhe më shumë këtë aspekt, po nga ana tjetër ti ke patur një siguri, besoj, Besarta, për shkak edhe se ke patur mbështetjen e familjes, apo jo, ata duke qenë se njihnin futbollin, kanë qenë shtys apo jo? Pa tjetër, gjithmonë kanë qenë për krasë të mdhej në këtë drejtim, për jashtimisht vllajim që më tha, shiko, mendoj edhe një herë, po, okej. Cili ishte meraku që kishte më së shumti, që nuk do të besonin, apo që do të ngacmonin dhe aty do ndodhë kjo që ndodhi të një herë dhe njeriu në jetës? Jam e bindur që vllaji e kishte më shumë për këtë ditën. Dhe pas ka pas të drejtë. Edhe ka pas të drejtë. Në fakt, dua të theksoj vetëm një gjë. Ishte një njeri që për mua ishte shtytësi shumë i madh dhe i fortë që unë të vazhdoja këtë punë për një vit e më shumë, pastaj sepse pas kësaj pune, pas mbarimit kontratës, unë vazhdova në për analiza sportive, në për studio televizive, dhe ishte një njeri që më dha shumë kuraj dhe mbështetje. Deri në fund ishte gjaxha im, i cili tashi nuk jeton më, por që e lanë gjysmë atë rrugë timen, por që unë jam një njëse gjithë jetën për atë kurajo që më ka dhulluar, sepse ishte i pari dhe më i madhi nga ato zërat që ti duhet ta bësh këtë, ti duhet ta bësh sepse ti mund të shkosh në rrugë. Dhe sa rëndësishme është kjo gjë, sidomos kur përballesh me një terren që nuk është i lehtë dhe kur paragjykimet janë të shumta, siç e tham pak më parë. Ti sa vjeç ke qenë, Besarta, kur vendose që ti ishe pjesë e futbollit si zyrtare, fillimisht dhe më pas si analiste? Shiko, unë të them të drejtën, futbollin, thash jam rritur në futbollin, e kam gjithë e ndjek me pasion që prej vogëlisë, që prej fëmijërisë, por që isha në moshë shumë të mirë, isha 29-30 vjeç, po, dhe isha
fikse pjekur, e dija sakt çfarë doja dhe çfarë po bëja, nuk isha rastisht aty ne, dhe aksidentalisht. Por shiko, është një gjë që unë prapë po du me ndarë me juve dhe me shikusit e ju. Njerëzit, kur më shifin në fillim, e kishin atë përshtypjen se shiko, është një vajzë aty sa e kanë marrë sa për të qenë një vajzë. Kur kishin ta zëm debate me mu, kur ishin se sa shumë informacione kanë për futbolin, dhe ju vetëm... Ndryshonin totalisht mendim. E ndronin mendimin. Dhe mua më vjen mirë, unë... Thash, e kam ndjeja atë për ju dhe o zot sa shumë më mungon. Dhe kur mora pjesën për këtë emision juaj direkt, thash po, sepse o... Të duhet sikur i rikthehesh pak në këtë nostalgjin që ke nga ajo ko. Besoj me futbolistët, ka qenë edhe më e vështirë, kam patur atë këtë mos besimin që një vajzë mund të ishte e informuar për futbolin, pavarësisht se vinte nga një familje që e kishte sportin në gen, nëse mund ta themi në këtë formë? Pak, shiko, është krijuar një tabu e keqe në vendin tonë, sidomos se kur shohin një vajzë në sport, gjithmonë e kanë atë përshtypjen se kjo nuk di gjë, është këtu sot. Dhe kur përballeshin me vajza sikur unë që e njihnin skemën e lojës, strategjinë, gjitha këto me radhë, pastaj wow, merrnim edhe komplimente. Unë personalisht gjithmonë kam marr komplimente për mënyrën se si analizoja ndeshjen, se si kisha informacione, se si dukesha, më kanë respektuar shumë dhe gjithmonë më ka shiju, ka kënaqë ajo pjesa kur thoshin je shumë elegante, po dukesh shumë mirë. Dhe tipike sportive, sepse unë që doja, ta transmetoja tek të gjithë, edhe tek vetja ime. I thash vetes ime kur shkova në fillim, unë nuk jam aty për të ekspozuar vetën time, me gjithë respektin, unë kam shumë respekt për çdo vajzë, sepse secila është e lirë, të vishë, të duket si të doj, por unë kam zgjedhur kështu. Dhe të tregosh që ka më shumë për te sesa një vajzë e bukur, siç edhe je ti në këtë rast, po aq më tepër kur ke dhe informacionin dhe bëhen bashkë, është shumë e rëndësishme. Tashmë të thonë ish zyrtare, se nuk je më pjesë. Të vjen keq që e ke lënë pas këtë periudhë dhe je fokusuar tek jeta familjare, apo kënaqësia që ka ardhur tashmë që ke krijuar familjen është aq e madhe sa nuk e ndjen mungesën? Një gjë është e sigurt që unë nga futbolli s'jam da kur, në asë një rëthanë. Edhe të duash, tashmë që jemi një futbolist në shpi, besoj nuk do ndahesh dot. Jo. E gjithis, pra, më vjen si nostalgji, si ndjej nostalgji, kur e mendoj, sepse them nëse kisha vazhdu, kisha bo akoma më shumë gjërat bukura, pa. Por fati e morë rrjedhën e ti, i luajti kartat e ti dhe ja ku jam sot. Dhe besoj që je lumtur dhe këto gjyra që vinë janë prioritet, apo jo? Pa tjetër, jam e ndjej vërtet një lumturit e cila sa do që unë njifem në rrethin tim, në shoqërin time si gogja oratore, por kur vjen puna të flasë për lumturin time ose mbi familjen së tepëm, nuk di. Sigurisht. Po, e ndjej vërtet shumë. Si ka qenë ai momenti i parë kur edhe ke takuar Besartin? Trego pak, se jam e sigurt që gjithë ata që ndjekin nga ekrani duan ta dinë këtë momentin që vëllai kishte merak, se do të njihej me një futbollist, do të ngacmonte më pas, nuk i dije si shkonte. Dhe ajo u realizua, kështu që këto duam të dëgjojmë. Shiko, është histori shumë e bukur, ne kam dhënë dhe më përpara në një studio në Prishtinë, por po e ndaja me juve më shumë kënaqësi sepse e kam për çef edhe vetë. Dhe sa herë që e rrëfej, më duket sikur e përjetoj edhe një herë. Shiko, e gjithë historia e dashurisë në fakt ka filluar pikrisht në fushën e gjelbërt, kur unë po bëja punën time dhe në atë kohë Besartin unë thjesht e kisha dëgjuar si emër, kisha njohur sepse ai kishte luajtur më parë tek mua, por se kisha idenë fare. Ai jetonte në Gjermani dhe rastisi që ai të qëllonte në stërvitje me klubin ku unë punoja, edhe në fakt, se kisha idenë fare se si përfundoja e aty, unë e dija që ajë më nuk është pjesë, po okej, okay, thash, në regullë, dhe e pash, ore thash, shiko se kë sa i mirë qenë. Edhe mirë, vazhdoj kështu, ajë më ftoj për një kafe, pastaj, dhe unë refuzova, si vajzat, si që janë, po, kisha ko, kisha mjaftu shumë ko, po thash, a paragjykoje që mund t'ishte futbolliste dhe mund të mos dëshironte që t'kishe një njohje serioze? Ishte ky meraku që dhe ti vetë kishe? Meraku im ishte sepse unë i kisha dhënë kusht vetës, sepse nuk do bëj date, nuk do dalë në kafe me futbolliste, të pak të klubit tim, ku punoja, jo, dhe kur unë i tha, kur unë refuzova dhe i thash, jo, nuk dalë, sepse thash, unë nuk dalë me futbolliste të klubit tim, a i më tha, po unë ta nuk jam futbollisti klubit, thash, po, ç'a bëj ti sot aty?
aty. Tha, po, unë thjesht kam marrë tha nga Gjermania dhe doja të shijoja pa klubin dhe erdha vetëm sot për stërvitje. Ah, thash në rregull jemi. Po pse kishe këtë mendim, Besarda, që nuk duhet të dilje me futbollist apo ndoshta me ata që ishin të klubit? Kishe një paragjykim apo nuk lidhet me paragjykimin? Jo, e dashur, nuk kisha asnjë paragjykim, po thjesht ishte gjithë familja ime që punonte në klub. Gjemte Agjësin. Merako. Kishe si dilje. Kush ka qenë personi i parë që ja ke thënë që po dilje me Besartin dhe më pas ndoshta që krijove edhe lidhjen? Ka qenë shoqja ime, miqja ime Mimoza, e cila po ndëgjon tani këtë rrëfim dhe po ta të shiko, se unë kam qenë e parë. Unë tash kur të nesëm kur ndodhi këtë takim, në fakt e them me plot gojen, nuk e kam fare për kompleks, ta them sepse ishte vërtet dashurinë që kem parë unë, kur e pash për herë të parë. E ke parasysh kur qëndron ja 2 orë apo 3 me një person dhe unë asnjë moment nuk e lash me fol, vetëm unë flis jam. Po tani që flet me Besartin, ka qenë dashuri me shikim të parë edhe për të apo ka dashur të shoh diçka më shumë nga ty? Unë besoj që ka qenë reciproke sepse vetë insistimi i tij pastaj për të qëndruar në kontakt me mua 24 orë 7 ditë në javë. Ç'i bie kjo? Pa tjetër, a ishme të e përqyshë në fillim. Vëllajt, kur ja tregove Besarta? Duke shënë se vëllaj atë që kishte me rak, ajo ndodhi. E, ja, po. Pastaj, filloj kjo biseda tona, ne njifeshim me përpara, shumë, por thjesht njifeshim, asgjë më shumë. Dhe unë, kur fillova dhe u bë kjo pak si e vërtet kjo ndjenja, i thash, Besit, vlatim, sepse i thash, Besit, shiko, do njeftësht është një djallë, besoj thash e njef edhe më përpara, sepse kjo kishte vite që kishte luajtur tek ne dhe ishte gogja një futbolist me emër, tha, okej, dhe pastaj nuk më thas një gjë, po ma atë, okej, unë e kuptova gjithë dhe gjë, sepse thash shumë se vim, okej, e dhja, në vetët do thosh e dhja që do përfundosh kështu. Me gjitha ato, besoj sot është i lumë të rashë më tepër, kur shej që çdo gjë është konkretizuar për mirë, që ke një familje? Unë e di, e ndjej, dhe shoh në sytë e ti, që ajo është shumë i lumëtur, pas disa ditë do vinë vizitë të kundë, dhe unë me zipoj pres, dhe ajo do të atakoj nipin për herë të parë. Për herë të parë. Mirë, ne e thamë që meraku kryesisht i vllajt është gjithë shka tjetë mirë, që motra mos lëndohet, që tjetë një marrëdhënie serioze, kështu që pra ishë kosa kjo është realizuar në këtë lloj forme, nuk ka pse të mos e pranon të më ashë, më tepër që dashmë ju jeni një familje. Në fakt a ishte shumë i lumëtur se ta bilet keqa bisedon gjithë ditë në shpi. Ja, shikon, brapa me është futbol. Pasi kanë qënë bisedat e pare, kanë qënë pikërisht për futbolin, ishin këto bisedat e futbolit që ju lidhën dhe më shumë? Gjithmon. Ajo që unë e kuptoja, Besarti gjithmon e gjente një pretekst për të njësë një bisedë me mua dhe gjithmon pretekst ishte për futbolin. Po si doli rezultati sot, që kush da gol, si shkoj ndeshja. Fix pretekste. Gjithmon të pretekste. Pastaj kur hargjoheshin këto, kalonim të eksportin dërkontare. E të ndeshjen sot, reali ishte shumë i mirë. Mirë, po fakti që a jetonte në Gjermani të shqetësonte në fillim? Që duhet të lije jetën tënde, duhet të lije profesionin që kishe dhe që duhet zhvendosesh me çdo gjë. Më shqetësonte shumë sepse thosha nuk isha i ftuar shumë me lidhjeve në distancë. E kupton? Se thosha këto lidhje në distancë sikur konsumohen shumë shpejt, sikur nuk e di. Por duke qenë se ishte fat dhe Besarti ishte shumë këmbgulës, erdi shumë shpesh dhe shumë shpejt në Kosovë dhe më mori shumë shpejt. Gjithë shka ndodhi shumë shpejt. Shumë shpejt. Për sa kohë ka ndodhur e gjithë historia? Them brenda një vitit gjitha. Edhe martesa, ti e martuar në Mosgaboj vitin e kaluar, Besarta, apo jo verën e vitit e kaluar? Në vitin 2021, shiko, ne nuk vëm dasëm, bëm vetëm celebrim, dhe bëm fejesën, sepse ishte edhe si pandemija ende, nuk lejoheshin shumë grumbullime, gjëra tilla, dhe kur e kishte me nguti kë burim, si kur donte, insiston dhe sa më shpejt. Ndërsa ti e kishe atë frikën që jetë, apo të ndryshon të ka shpejt? Apo ta jetë të sigurin Besarti dhe nuk e këndje? Ta them shumë sinqerisht që në kokën time ishin mira mendime të cilat asot nuk i kuptoj, dhe edhe kure me ndoj sotëm si ka ndodhur, nuk ua propozoj vajzave tjera, dhe se nuk e dinë se ku më të nëjnë me gjitha,
por që me mua funksionoi dhe un jam minjosë Zotit për këtë gjë dhe jam shumë e lumtur që vërtet ai është një njeri përkramet, tash është për mua nuk është thjesht, nuk është burri im, është shoku im i ngushtë, është partneri im, është një baba shumë i mirë. Nuk e besoja këtë gjë asnjëherë, asnjëherë nuk e besoja. Kur më thua kur? Tash me djalin e shoqë shumë i mirë. Besoj që e ndjek në ndeshjet që luan, je pas ti, duke qenë se je edhe një vajzë që e do futbollin, kështu që besoj kjo të lidhe edhe më shumë. Vetëm në këto ndeshjet e fundit nuk kam arrit të ndjek, sepse gjalli ishte shumë vogël, vetëm 2 muajsh, është vetëm 2 muajsh dhe është pak koha e ftoftë dhe nuk arrit të qëndroj 90 minuta me një bebe. Po, e drejtë. Po, e ndjek gjithmonë edhe vitin e kaluar me kam ndjek, ditjen edhe kritike, i them shiko se sot nuk e qenë fare në form. Ju kritikë më thënë. Është e vështirë të kesh një vajzë që ka qenë dhe analiste futbolli për grua, si bashkëshorta. E mira është që besarti në herë, edhe pse me shaka, po në të njerë të vërtetat të unë edhe me shaka, thot që he, shiko sa më vjeni natë se ti e ndjek sportin dhe e njef me mirë së unë. Të drejt ka, si do mos kur ti i bën kritika, se nëse do t'ishe më shumë pozitive, ndoshta edhe për t'i nxjerrë anët më të mira, do t'ishte më e lehtë për të, por aq kohë se ka edhe kritika, ja vështirëson pak. Unë shpesh herë edhe kur është shumë mirë në fushë, unë gjithmonë i lë diçka, sepse dua që ai ta bëj përsëri të nesërmë në ndeshjen tjetër ta bëj më të mirën. Tashi ai si thua, nuk është tipik në futbollin profesional, është më shumë ligë regionale, po thjesht e bën me pasionin e tij më të madh dhe unë gjithmonë kam thënë, secila punë kur bëhet me pasionin më të madh, shumë e vërtet. Pado që në moshë biologjike mund të shtosh vite, ti prap je më i mirë ose më i mira sepse thjesht ti duke dhënë je gjithçka, sepse e bën me shumë dëshirë vërtet. Një pyetje të fundit kam, Besarda, duke qenë se sado që tashmë prioriteti është familja dhe sigurisht të gjithë e kanë rëndësinë e familjes, të djalit, të bashkëshortit, nga ana tjetër kur mungon kjo pjesa e profesionit, e mendon shpesh herë, ndodh kjo me ty, mendon që mund të ketë një rikthim në Kosovë, ke biseduar ndonjëherë me Besartin këtë aspekt profesional që ke lënë pas? Shiko, unë nuk e di për ty, por unë jam në shenjën e zodikut, jam peshk, dhe ne peshqit shumë imaginojmë. Edhe unë jam një peshk. O, familjë. E të kuptoj shumë mirë. Shiko, sepse ndjeva energjin, më beso, të betove me ndjeva energjin. Dhe ne, ti mund më kuptosh, unë imaginoj, dhe shpesh edhe bisedoj këtë gjë me Besartin, dhe them, nësë unë du të rikthejmë pa tjetër, unë, ajo që farë unë ditë bëjmë më së miri, është të flasë dhe të shkruaj. Këto ditë bëjmë të mirë. Këto ditë të tregosh veten tënde. Dhe unë thamë gjithmonë, me duhet, nëse do kësha vazhdu prapë, do kësha bëhë këta në Gjermani, ani pse nështëta jam pak zvonë në ko, por do e sforcoj vetën, ta mësoj sa më shpejt gjuhën, që të mundem të inkuadrohem diku. Dhe gjithmonë e imaginojnë, nëse unë nuk ja dalë dot, i kam thënë Besartë dhe po e them për herë parë, nëse unë nuk ja dalë dot t'a bëj këtë, të betohem Besartë, do t'a bëj një vajzë, dhe do t'a bëj vetëm për skejnë. Aja do... Të realizoj ëndrat e tua. Me gjitha të si që dhe ti pak më parë, në qofë se një gjithë duhet me gjithë zemër, nuk ka arsye pëse mos t'a realizosh, kështu që më shpresoj dhe uroj që t'a arrish të sukses edhe në Gjermani. Pse jo, aq më tepër që edhe Besarti është pjesë e futbolit, uroj t'a keni më të letë që edhe ti të pozicionohesh aty si analista, apo ndoshta edhe aty si një zyrtare, do t'ishte shumë bukur të dëgjonim na flisje për këtë arritje profesionale në Gjermani. Ishte shumë kënaqësi për mua. Edhe për mua ishte shumë kënaqësi e madhe dhe ndjeva shumë energjinë shumë pozitive nga ana juaj dhe studios tuaj. Unë ju falenderoj nga zemra. Shpresoj që herën tjetër të jemi ball për ball live në studio. Po me kënaqësi, me shumë kënaqësi, pse jo edhe me bashkëshortin tënd, mund të kemi të dy në studio, do të ishte kënaqësi. Nuk ndodh. Nuk do të dal në media. Mirë, megjithatë un besoj që bisedat mund të kemi të shpeshta nëse do të ketë edhe aktivitete të tjera profesionale për ty Besart. Un uroj që jeta juaj të jetë e lumtur, sido që të shkoj edhe në Gjermani apo në Kosovë, rëndësika të jeni të lumtur gjithmonë. Unë ju falenderoj shumë nga zemra për këtë intervist, shumë të bukur dhe shumë të lezeshme me keni rikëtyrë pas disa muajve dhe o, zotë sa bukur për ndjehe. Ishte kënaqësi shumë e madhe. Ju dëshiroj me të mirat, juve dhe shikuesve të emisionit tuaj. Ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Mirë, ne do të shkojmë këtë moment në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.